këtë fshat. Kandidati për kryetar Shaqir Tota i bashkëshoqëruar edhe nga bardhësi i listës dhe kandidat për kuvendar nga Përtrinia dhe të tjerë, të shtunën në mbrëmje kanë takuar elektoratin në fshatrat Piran e Landovic. E në këtë takime ishte edhe deputeti kësaj ane Nait Hasani. Kandidati Tota i vazhdoi fushatën duke theksuar se puna jo në 4 vite është garanci për projekte të mëdha në mandatin e dytë. Shaqir Tota i vijon takimet dhe tupimet në përgjithë komunën duke prezantuar rezultatet e punës së 4 viteve të fundit dhe vizionin për projekte të mëdha në mandatin e ardhshëm. 4 vitet e kaluara kemi pa që më të vërtet ato që kemi premtuar dhe kemi realizuar. Jemi komuna më transparente për sa i përket transparencës buxhetore. Jemi komuna më transparente sa i përket transparencës përgjithshme. Jemi komuna më e mira për sa i përket performancës, sepse kemi marrë grant performancës 2.050.000 euro. Jemi komuna e cila sipas vlerësimit ministrisë, pushtetit lokal, që ata nuk e vlerësojnë pa i pas këtë argumentet, prej 51 pikëve kemi kaluar në 83 pika të vlerësimit performancës. 85% të premtimeve kemi trajtuar, veç 15% kanë metë pa filluar. 66% janë kryer krejt komplet, ja 7-8% kanë filluar. Për shkak të këtë këtyre të arriturave, që janë edhe të matshme, edhe projekteve tjera që nuk janë të matshme, po janë dukshme të prekshme, na tash në këtë fazë nuk kërkojmë dikush me na besu. Po kërkojmë me na vlerësu punën tonë që kemi bërë, edhe për shkak të faktit që ne kemi bajt besimin, për shkak të vlerësimit të performancës tonë, kërkojmë që qatë vlerësim me shëndru edhe me një vot të arshme, me një mandat tjetër 4 vjeçar, sepse është një proverb i trenerëve, qoftë futbollit, qoftë basketbollit. Ekipa që luajnë mirë, treneri nuk i ndron lojtarët. Kështu që një ekip e qeverisjes lokale, jo veç një individ, që ka funksionuar mirë, ishte me qenë shumë e logjikshme që me vazhdu edhe për 4 vjetë, sepse ka edhe shumë punë tjera të cilat na mund t'i kryjmë edhe do t'i kryjmë. Sonte jemi mbledhur të gjithë këtu së bashku kryetari dhe ky ekip fitues i listës zgjedhore të Partisë Demokratike për të kërkuar besimin, mbështetjen dhe votën tuaja, ashtu siç e kemi kërkuar para 4 vite, të cilin besim po besoj që me shumë punë dhe projekte e kemi realizuar. Unë dua t'i cekit disa projekte të cilat janë realizuar gjatë këtij mandati. Është ky objekt i ri shkollor modern, i cili ka fituar në legjislaturën e Partisë Demokratike dhe është përmbyll përsëri me Partinë Demokratike. Janë rregulluar 2 procka, sidomos njëra prock që fillon nga lagja Gashi dhe përfundon poshtë lagja Shala që lidhet me lumin të Flu. Është një projekt shumë i rëndësishëm, i cili që i kanë ndalë, si më thënë, damet nga vështrimet që i ka bë sa herë ka pas të rreshtura atmosferike. Ka punë që duhet aktiviteti komunës, mi mbështet bujqit, mi mbështet aktivitetet edhe të kulturës, edhe të shëndetësisë, edhe të arsimit, mi mbështet në për ato përvjetore që i kemi, mi mirëmbajt lapidaret, me kujtu ato nga kena ardhur, nga kena ndërtu këtë shtetë, me cilën mund, me cilën sakrificë, me qatë gjakun e dëshmorëve që është lapidare këto. Në këto zgjedhje, po matemi me të arriturat tona dhe vizionin e projekteve të mëdha për mandatin e dytë. Nga Pirana e në çdo anë të Prizrenit po ndihet fryma fitores më 12 tetor. Vazhdojmë pa u ndal, tha Totaj. Tubimi vazhdon në Landovicën e 7 dëshmorëve, ku me këtë rast edhe bardhësi i listës, ta se sonte në Landovicën e përparim thaqit dhe 7 dëshmorëve të këtij fshati legjendar, ju dhemi se këtu gjithmonë kemi dalur parti fituese. Vetëm një premtim që e kemi dhënë edhe që e kemi diskutu, e cili nuk kemi arrit me realizu, po besoj me ndihmën e kryetarit edhe të kandidatëve kemi me realizu në mandatin e ardhshëm. Fjala është për me i liru nga pagesa e mbeturinave, mbledhjes mbeturinave fshatin Landovic, se kemi pas premtim për shkak se kanë deponi në afër, edhe janë ata që më shumti kanë pasoja prej kësaj deponie, kështu që besoj të i respektu procedurat ligjore, kemi me realizu edhe këtë premtim, ka mos shumë që kemi edhe kërkesë e nevojë të valorojmë.
Derisa kandidati për kryetare Shaqir Totaj tha se kështu ju po tregonin mbështetjen e fuqishme qytetare dhe energjinë pozitive që po shoqëron fushatën drejt mandatit të dytë. Vetë fakti që jemi më një ndeg, që asnjëherë edhe rrethonat më të këqija s'kemi humbë bën këtë takim të veçantë, edhe tregon që kemi të bëjmë me një bastion edhe me njerëz të përkushtuar edhe të përcaktuar që mos më pas dilema për vend mbytyje dhënia votës për opcionin më të mirë politik, ajo është qeverisja lokale edhe PDK-ja në prezent, kështu që do të më falenderoj sinqerisht për gjithë këto vite angazhim, përkushtim edhe asnjëherë luhatje edhe asnjëherë dilema. Është një vlerë që s'mund me gjetë pas gjithë kancet. Ka pak që në tim ka njëherë me posilu, po këtu s'ka pas asnjë rasti. Për në Egipit e mora një listë me do kërkesa, s'kish pas shumë, çdo vit ka 2 kërkesa. Në 4 vjet ka 2, po në 8, po që kryfshim 8 nga 5-6 një krymë sigur. Më këthuj pak të viti 2021, 2021 ne kemi pas situatën pak më të vështirë, për shkak se jemi konë në opozitë, edhe qeverisja lokale atëhershme, edhe qendrore në konë partisë njëjtë, edhe nivel qendrore në konë në ekspanzion. Edhe neve nuk ka dashur me kërku besim. Do të thonë njerëzit o dashur me na besu neve që na si parti dhe si individ jemi ata që mund me bëni qeverisje të mirë prezident. Për fat të mirë na kanë besu njerëzit. Jo na keni besu më shumë se në këto asnjëherë s'kemi hu, por na kanë besu edhe nga të tjera. Edhe mas 4 vjet qeverisje, tash jemi në pozicion që mas gjithë aty në punëve të mira të kryme, rezultateve të arrituna, qoftë në aspektin e projekteve të infrastrukturës, qoftë në aspektin e matjes përmes indikatorëve të matshëm të performancës, po që nuk shihet me sy, na kemi ardhur në pozicion mas 4 vjetë, tash nuk lypim me na besu, po lypim me na vlerësu punën që kemi bërë. Domethënë çat punë të mirë që kemi bërë na, me vlerësu, edhe me po, edhe për shkak që asaj, me në vazhdu mandatin edhe 4 vjetë, për shkak se në 4 vjetë e arshme, gjasë në tem që kemi më konë halomat suksesu. Se kemi një përvoj 4 vjeqare në qeverisje lokale që nuk e kemi pas kuja kemi fillu para 4 vjetë. 4 vjetë me qeverisë me komunën është një shkollë dhe veçantë. I mësën shumë gjona, e kupton logjikën e funksionimit sistemit, edhe vendimarja në 4 vjetë të arshme ma se në bërë ma e letë. Plus asaj, përveç këtë të arritënave tjera, është edhe një specifik se e kemi këthy besimin e qytetarëve të komplet teritorit komunës Prizrenit, se po mujka më qeverisë mirë. Po kështu ka pasur takime elektorale edhe duke takuar simpatizant e antar të PDK-s.